Mirë, Ledio Enrico janë me mua në studio për të diskutuar edhe për kombëtaren, por edhe për Champions. Mirë se erdhët. Përshëndetje, Esperanza. Po Champions i përfundoi, ç'do të diskutojsh? Po do të diskutojmë pra se si përfundoi, sa që përfundoi, e morëm vesh. Si përfundoi. E pam në Paris se si përfundoi. Enrico. Një Inter tërësisht zhgënjyes. Po nuk e di, domethënë, nuk di t'ja gjej pikën e fortë ose pikën e dobët. Një Interi që realisht nuk e di sa herë më ka ndodhur që të mashtrohem në jetë, po kjo me Interin ishte vërtet, domethënë, një mashtrim i madh realisht dhe të vish domethënë kur ti ke bërë një super rrugtim. Dua të qëndroj vetëm tek Interi, nuk dua të flas se çka ka bërë Parisi, po flasim për një super rrugtim. Ke bindur me Bayernin, pavarësisht situatës mungesave. Ke bindur me Barcelona. Mos të ndërpres, po që ke bindur, këtu nuk jam dakord me ty. Se me Barcelonën e pam që 45 minutat e dyta Inter ishte në gjumë dhe një gol i Açerbit i bëri interistat harronin që Barcelona ja ktheu ndeshjen nga 2-0 2-3. Asnjë se thot këtë. Po thot që u kualifikuan. Po jam mendo pra, ti shënon 4 Bayernit, i shënon 7 Barcelonës. Vjen me Parisin që ne kemi thënë ishte shumë më lart se tjerët, nuk i shkon dot në portë. Pra sepse Parisi nuk lejon ti shkosh në portë. Barcelona lejon Celta Vigon t'i shënoj 6 gola. Jo Interin. Celta Vigo këtë vit i ka shënuar 6 gola Barcelona. Parisi luante finalen e kupës Barcelona sido që t'ishte, domethënë kuotoi shumë më lart se sa Interi dhe pritej që ta mundte Interi. Kështu që me atë performancë që Interi kishte, nuk pritej të ishte në këtë nivel. Unë nuk po them që fitonte Interi, po jo t'ishte kështu. Supozojmë se performanca e Somrit në finale do ishte në ndeshje me Barcelonën. E disa do përfundon në ndeshja? 3-8. 3-8 do përfundonte dhe s'do flisnit kështu për këtë Interin e madh. Po tani që psoi 5 gola, thoni pse s'luajti. Tani të lutem, Parisi është një ekip që s'le me lujt. Dhe është shumë herë më i fortë në fazën defensive. Ka thënë ky, unë kam qenë ai që s'besoja te ky Parisi. Ky zotëria thoshte që është shumë i fortë. Parisi futi në kuadrat Liverpoolin. Po e mundi pra, po jo 5-0, as Liverpoolin. Asnjë nga. Ledio, ne analizojmë Interin çfarë Po Interi mund të rinte edhe aty të mbronte portën, po as nuk mbrojti. As nuk pati me spush, as nuk pati sul. Vetëm të shtoj diçka të lutem. Mund t'i bëte edhe një 7 gola, ti do të falenderit Parisit që u ndale me aq. Deri të shtunën në orën 9, pa një qerekon e parandeshë, unë thoja që i besoj vazhdimisht mbrojtjes një pragmatizmit që ka si skuadër dhe eksperiencës në një pjesët madhe të lojtarëve. Dhe kjo, dhe ju thoni sakt, ku ishte mbrojtja Ledio? Tani, unë i bazojshë shumë në ku ishte mo? Po ku ishte sistemi i lojës mo të presësh kundërshtarin? Lojtarët të hapur... Gabimi i Interit ku ishte, që donte të luante një finale duke pritur kundërshtarin. Jo, Interi u çakordua Ledio, e di si Interi, po të bënte Interin e këtij sezoni, nuk do ante 5 gola. Çka ka bërë Interi këtij sezoni, more, se ka mundur Milani më i dobët, mo çka ka bërë ky Interi këtij sezoni, mo burse. Na e keni bërë këtë Interi sikur kush është. Po e kemi parë më bër Interin. Kampionatin e fali, u rraf. Eliminoi Milani më i dobët që ka ekzistuar, që kam parë ndonjëherë, duke ndru 2 trajnera brenda një sezoni. Vjen në Champions League bëri 6 ndeshje nga 1-0, 6 ndeshje nga 1-0, e vetmja ndeshje që ka bërë Interi si vjet është një ndeshje kundër Manchester City që ka përfunduar 0-0. Ku luajti superiore ka që ishte një mbrojtje shumë e fortë Ledio në fazën e ligës. Me Bayern Muniu Someri ishte më i miri në fush. Me Barcelonën Someri më i miri në fush, po boll pra, kaq janë portierat. Se nuk ka 6 duar portieri. Tani ju nuk e analizoni kështu, nuk thoni që ky portieri po mos i priste këto me Barcelonën, Interi do të turpërojë që me Barcelonën, po thoni që me Barcelonën ishte fitore madhështore. Fitore e shpirt me shpirt ishte ku të rai gjithë makiazhin tani. Ledio se bëri dhe disa gola tani, se mund të themi vetëm i priti portieri, shënoi 7 gola, po pra golat nuk po timohen, po Ledio shënoi 7 gola në vetëm portieri. Tani portieri pjesë e 11-shës është edhe ai ka pjesë e vet. Kapi ato që si kap do ta si portier. Shkoi edhe ka herë në port Interi, kurse këtë herë Barcelona të le me shkum porta, thash, le Celtën, edhe Osasunën i le me bon nga 3-4 gola. Unë Barça, Ledio, po ekipet e tjera. Dikush ekip, Bayerni kishte 6 mungesa, Enrico. Feyenoordi vinte me ekipin e tretë. Ledio, Interi deri në finale ishte nota 10.